Mirëmëngjesi Amri. Mirëmëngjes. Faleminderit. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi dhe më thuaj pak si është kjo periudhë artistike për ty, për ata që nuk e dinë se unë e di shumë mirë që ti je shumë i zënë dhe po merresh me muzikalin së fundmi apo jo? Zakonisht besoj të ndodh dhe ty që ne kemi kështu, e ke parasysh është ajo periudha që të vinë të gjitha, po. Të mblidhen. Po kjo nuk është nga ato periudhat. Këto kohë kam vetëm këtë. Edhe jam shumë rahat me thënë drejtën nga pjesa e përgjegjësive. Shumë mirë. Sa mirë. Dhe sa mirë se mund ta shijosh kështu të gjithë eksperiencën. Jam shumë jam duke e shijuar shumë të gjithin si proces. Kjo t'jep mundësinë edhe për t'u dedikuar dhe për të nxjerrë një gjë shumë të bukur që ne do të jemi patjetër për ta parë. Por meqense ne jemi gjatë gjithkohës duke udhëtuar në bordin ton, meqense ne flasim gjithkohës vetëm për traveling, për udhëtime, pyetja ime është cili është udhëtimi që të kalon më shumë mbresa, që e kënaqur më shumë dhe pse? Çfarë kishte veçantë? Ka disa vite në fakt kam qenë në kësa mil me të shtëpisë. Edhe mami më duket donte kakaleca, apo ja nxinte jetën babit, më gjej kakaleca, i thosh dhe babi ka gjetë një burr që sa i kishte kapur. Dhe ka blenja 3 kile, 4 kile karkaleca dhe jemi shëmbur me karkaleca nja 4-5 ditë në kësa mil. Let jenë aty, se si djetë. Edhe ka qenë do me thënë për mu një nga eksperiencët më të bukura. Ja një eksperiencë tipike shqiptare, fix mirë thot Marseli, let jenë. Jo për që po janë të vetme, janë të vetme ushqime deti që unë ha, nuk e di, vetëm karkaleca të përqenë, nuk i kam qenë këto gjërat e tjera. Fantastike. Dhe prandaj ka lënë dhe më shumë mbresa, por nëse do mendoni një destinacion që i përshtatet edhe natyrës tënde që nuk ka të bëjë me një vend që mund të mendosh thjesht për ta vizituar, por mbase edhe për të qëndruar më gjatë atje, cili vend do ishte? Tani unë fakt për vizitë e mendova në fillim, kur sapo më bëre pyetjen se për të jetuar. Okej, na thuaj për vizitë atëherë. Unë kam që i vogël që duhet të shkoj në Tokyo, me thënë drejtën. Po nuk ardhur akoma ai moment. Vend shumë i veçantë. Jam edhe pak fan si kulturës japoneze. Edhe Tokyo më duket një vend shumë i lezetshëm, por edhe Kyoto kam dëgjuar që është qytet shumë i lezetshëm. Mm-hmm. Edhe ka gjëra tradicionale shumë të bukura për Japoninë. Fantastike, dhe ne të urojmë që ta vizitosh një ditë duke ditur edhe pasionin tënd për kulturën japoneze. Flasim pak për shfaqen. Pas pak ditësh do të jetë edhe shfaqja e muzikalit Brodway Night dhe më thuaj pak çfarë personazhi ke, çfarë kusht tjetër do jetë pjesë? Tani pjesë tjetër është do jetë Shëtina. Po, faleminderit. Wow. Atëherë kemi Ina Morinaj, Endri Kaçaçi, Gerta Mahmutaj, Donald Shehu. Shfaqja është një muzikal, le të themi është një ndërthurje me muzikalet më të mirë botëror, duke marrë kështu Mamma Mia, duke marrë, domethënë kemi formulime të ndryshme të këngëve. Duke marrë Mamma Mia, duke marrë Gris. Okay. Ina më ndihmo se kaq më vjen. The Greatest Showman. The Greatest Showman. Dhe disa prej muzikaleve më të njohura, në fakt ke edhe një këngë të Queen, në mos gabohem apo? Po, është dhe një këngë e Queen, I Want to Break Free. Që është bërë nga musical We Will Rock You, mos gaboj. Unë nuk e ka parë fakt si musical, ti Ina e ke parë këtë se unë... E kam parë si musical në fakt dhe mendoj që është shumë interesante edhe për faktin se si është i përshtatur me muzikën e Queen. Kështu që mendoj se edhe ti do sjell është një variant fantastik të asaj këngë. Shumë faleminderit. Duke ditur, po, më thuaj. Qa do thuaj atjetë në lidhje, po, me personajin, unë jam një djalë shqiptar që ka qëtë të këndoj, Gert quhet personajin, po them vetëm ka që këj djali ka shumë qef këtë vajzën, ose do shumë, dhe shkon nga Shqipëria në Amerikë për të, le të themi, për të përmbushur ëndrën që ata kanë së bashku që të këndojnë të dy në skenën më të madhe të muzikalit, që është Broadway në Amerikë. Shumë edhe kaq po them se ça të them do të thotë kaq që duhet të tjerat le të jenë surprizë për datën 15-16. Ka edhe komedi, domethënë është shumë e lezetshme, është shumë, nuk ka vetëm këtë pjesën e këngës, domethënë ka edhe dialog, kështu që besoj do jetë një dhuratë e bukur, me që e kemi dhe për datë 15 dhe në datë 14 është Shën Valentini. Kam përshtyve që jep dhe një mesaj shumë të mirë kundrejt
Dashurisë, okay, familjes, absolutisht. Dashurisë, familjes dhe të qenurit së bashkun, kotë mira apo të vështira, si e thash kësi si e i prifti. Ska gjë, ska gjë, letë jetë për dashurin po fletë, kështu që s'prish punë. Për dashurin, po. Për pos këti musical, ti je një aktori cili ke marrë pjesë në pothuajse në të gjithë musical që janë zhvilluar në Shqipëri, në Tiranë, për mos thënë tek të gjitha që janë vënë në skenë së fundmi, edhe një nga aftësitë e tjera për pos interpretimit, është dhe që ti këndon shumë mirë. Tashmë kjo dihet, nuk është se po të bëjmë qefin. Cilat janë veçanta, disa prej veçantave të këtij musical sapo i the, pra është një ndërthurje midis musical të tjerë, jo vetëm kaq, mua më vjen mirë që personazhi jot për shembull është konceptuar që një shqiptar, jo thjesht për të imituar personazhe të huaj, por një shqiptar hyn. A ka gjë tjetër të veçantë ky musical qoftë nga ana po themi muzikore, personaje... jo vetëm të historisë. Kam përshtypjen që e veçanta është se pikërisht janë kaq personazhe thjeshtar dhe të prekshme në sensin që unë kam dhe vetë si ëndër si Amri që dikur ndoshta nuk e di me kismet zotit të shkojnë në Broadway dhe besoj e kam në ndër që të gjithë apo jo edhe ti na besoj absolutisht të gjithë ata që këndojnë dhe merren me teatr sigurisht që e kanë në ndër Broadway pikërisht po pra është skena më e madhe e musicalit më falë se nuk e humba të shikur. Jo, ishte duke shpjeguar të ishte pyetja. Paka shumë ti e the, pra e veçanta, ky musical kishte shumë të veçanta, sepse është dhe ky personazh i shqiptar që është trajtuar, është një bashkim i shumë musicalave të tjerë, pra a mund të themi që ky musical është pak më i veçantë se eksperiencat e tjera që ke patur? Pak më i veçantë. Këtë s'do ta thoja se thuaj se të gjithë tek të gjithë musicalat që janë bërë, që unë kam marrë pjesë, kanë qenë shumë situash, kanë qenë të veçantë në sensin që janë shfaqje që vjen në për skenat më të mëdhaja botërore. Është situash për ne aktorët, kur themi është Shakespeare, dhe hajde dhemi të shojmë. Mm-hmm. Në këtë rast, është janë Mamma Mia, janë do me thënë, janë që gjitha pjesë dhe këngë që njerëzit i dinë shumë mirë. Ne për shembull bëm dhe musical i Mamma Mia dhe unë shpeshherë shija në publik, ndërkohë që po interpretoja, shpeshherë shija njerëz që këndonin. Po, dhe nuk ka gjë më të bukur, nuk ka gjë më të bukur se sa, domethënë musical i kthehet edhe në një formë koncerti, le të themi, që bashkohet mm-hmm. dhe publiku dhe ti e ndjen atë energjinë e përbashkët. Absolutisht. Dhe për të gjithë ata që duan ta ndjekin në datën 15 dhe 16 shkurt, do të jetë muzikali Broadway Night, kthehemi në shtëpi në salën e katedrales ortodokse. Amri, të falenderoj pa fund që ishe sot në mëngjes me ne, ne do shihemi në shfaqje dhe sigurisht të gjitha ta që janë të interesuar do vinë dhe të ndjekin shfaqjen. Të përshëndes! Faleminderit shumë, ju përshëndes! Të përshëndesim, përshëndetim shumë me Amri, pasi i morëm edhe detajet për shfaqjen më të fundit muzikale që do të ndodhë në Tiranë në datën 15 dhe 16 shkurt.